Hoxha përmendet që nuk ka nevojë muslimani që të vishet me rroba të gjera, të mos bërtet në rrugë që tregoj që është krenar. Nuk është kjo pjesë e modestisë? Të veshurit, për shembull, sepse Islami fton ndoshta të mos veshemi as mirë, të mos lakmojmë të tjerët. Jo, është komplet perceptim i gabueshëm. Mm-hmm. Komplet perceptim. Ata pejgamberi ka pasur një njerëz dhe e ka pasur tek ai, domthon, atë miskinllëkun, po themi, apo thënë, domthon, i shkret, i ngrat. E ka pyetur pejgamberin, "A nuk ke?" Mm-hmm. Ka thënë, "Jo, kam këto, kam këto, e ka përmend." Ka thënë, "Shko, nreqo." Shka rregullova vëllai, po thënë. Ka thënë, "Nga se Allahu xhalleshanu pejgamberi më thotë, Allahu xhalleshanu don që kur t'i jep dikujt një begati dhe një nimet, me e pa tek ai." Me e pa tek ai, po thënë. Andaj pejgamberi më ka thënë, "Inna Allahu jamilu yuhibbu al-jamal." Allahu është i bukur dhe do bukurinë. Andaj një nga gjërat të cilat për shembull nuk duhet të kursehet është parfymi. Tek parfymi nuk duhet të shqetësohet çmimi. Po, s'po themi tash të bëhet teprim. Mirë, po pse? Sepse domthon era mirë, pastërtia, pedantlloku është pe feje, domthon. Para mendoj madhështia e kësaj feje, që është kujdes në çdo detaj të shëmtohet me pamjen e trishtueshëm të një njeriu të cili deli pa krehun, deli pa domthon i trishtueshëm me tesha trishtueshme, pra ata domthon ka dhe sekte të caktuara, po themi sekte, grupacione të caktuara të cilat e kanë domo këtë bindje se duhet veshë sa më vrarë, sa më ketë, sa më ashpër, sa më mos biesh në sytë njerëzve. Po jo, pse ti për kundërzë ti do ti ashtu biesat në sytë të njerëzve. Domthon andaj domthon çështja e pedantrisë absolutisht nuk është mendjemasi, as nuk është arrogant, përkundrazi është pe krenaris, sepse Allahu subhanahu wa taala ne ka dhënë këto begati, na ka mundsuar të jemi bukur, të dukemi bukur, të veshemi bukur, të krehemi, të pastrohemi, të dalim në rrugë, të pasurojmë ato që është më e mira. Ta tregojmë krenarin tonë në diçka tjetër, ta tregojmë thjeshtësinë tonë në diçka tjetër. Andaj po them të kjo çështje është shumë e rëndësishme që domthonë madhështia e fesë të mos shëmtohet me gjërat të cilat janë të panevojshme, madje edhe të pa duar. Pa ata, më ka pëlqyer shumë një përgjigje një nga dietarët bashkëkohor në një shtet për shteteve perëndimore, i cili kur shkon atje, normalisht vjen nga një shtet i Afrikës ku kanë veshën e caktuar, kanë domthonë atë kodin e caktuar të veshjes sepse është traditë e tyre. Dhe kur shkon në këtë shtet, sala madhe, njerëz shumë, ka pas nga ata të cilët domthonë e kanë pa ndoshta me një sy të caktuar dhe po e pyesin si është vesh pejgamberin sa. Si është vesh pejgamberin sa? Thot pejgamberi sa është vesh njësoj siç është vesh Ebu Lehebi dhe Ebu Gjehli. Apo? Është vesh ashtu? Njëjtën. Apo? Rrobat e njëjtën kanë. Tesha pejgamberi nuk ka dalë jashta kodit të veshjes së popullit të tij. Normalisht tek ne pastaj ka rregulla caktuar me ku domon grad veshën në forma të caktuar, burrat veshën në forma të caktuar, mirë po kjo nuk tregon mendjemasi, përkundrazi mendoj se është prej çështjeve shumë rëndësishme të paraqitjes së Islamit.